Denisa, përshëndetje. Pak minuta më parë, ashtu siç e paralajmëruar edhe nëpërmjet rrjeteve sociale dhe thirrjeve të bëra nga aktivistë, kanë ardhur sigurisht duke ju e keni dëgjuar edhe në grup që bëni thirrje, në fakt kundër projektit dhe kundër kryetarit të Bashkisë së Tiranës, kanë ardhur në vendin ku do ndërtohet këmbi lojrave në parkun e liçenit. Qëllimi ka qenë që për policët firma të duhej lule dhe më pas në hapësirën brenda ku kanë nisur rrethimin për ndërtimin e këndit të lojrave, të ngrihej një çadër, jo teorie, po për të thënë që shoqëria ose më saktë qytetarët apo këta aktivistë do të zaptojnë parkun. Vendosja e çadrës nuk është lejuar nga policia bashkiake, duke konsideruar si të palishëm këtë veprim dhe në tentativë për të hedhur çadër, çadrën brenda rrethimit ka ndodhur edhe përplasja fizike midis aktivistëve dhe uniformave blu të policisë bashkiake, të cilat kanë krijuar rreth 3 kordone sigurie në vendin ku do të ndërtohet këndi i lojrave. Mes tyre, Manjola, kanë qenë edhe aktiviste femra? Ka qenë edhe policë femra, po ashtu ka edhe aktiviste femra. Qëllimi ishte që këta aktivistë dhuronin lule. Pra, të kishte një protestë ndryshe nga dy javë më parë, të kishte një qëndrim, një manifestim më fajësor duke dhuruar lule. Por kanë kërkuar sikush jo përdorin lule, por kanë kërkuar sikush që nëpërmjet këtij akti paqësor të vendosin çadrën, por thonë që do të zgjatojnë në mënyrë simbolike një disa metër katror të kësaj hapësire të vendosur çadrën për të bërë aty dhe kishte një program edhe artistik, po për të thënë që parku nuk mund të vijojë ndryshimet. Dhe se ky park është i zaptuar dhe Manjola, të kërkojnë diës që të ndërpres, në pamje shojmë edhe një person të shtrirë për tokë. Çfarë ka ndodhur? Ka qenë një përpjekje për ta arrestuar, për t'i vënë pranga? Ka dy persona të lënduar, njëri është një aktivist, një djalë i ri cili ka humbur ndjenjat nga përplasja, është thirrur urgjenca në këtë moment dhe do të bëhet transportimi i tij nëpërmjet urgjencës Tiranës, sepse nuk ka dashur të transportohet nëpërmjet të një automjeti të policisë në urgjencën e Tiranës. Ka mbetur dhe i lënduar një efektiv policie i policisë bashkiake. Nuk di se në momentin nëse ka qenë një goditje me mjetet fota, sepse aktivistët mbajnë edhe lopata në duar, apo ka qenë për shkak të përplasjes, por rrethuan në gjendje më të rëndë shëndetësore, është transportuar me urgjencë me furgonin e policisë bashkiake në urgjencën e Tiranës. Ka qenë shumë e pamundur të mjetë ndihmën e parë në vend edhe për shkak të komplikacioneve shëndetësore apo dëmtimit, por që mbetet për të saruar në çështën e shëndetësuar pa me mjetet fota apo gjatë përplasjes, sepse është çuar në një gjendje më të rëndë shëndetësore, nuk ka reaguar pavarësisht ndërhyrjeve të para nga qytetarët, sepse mes aktivistëve ka edhe mjek, pra nuk ka mundur të rikuperohej dhe është transportuar më njëherë. Aktualisht vijon të qëndrojnë 3 kordona të policisë bashkiake, vijon të qëndrojnë një pjesë po aq e madhe aktivistëve, të cilët kërkojnë, duke cituar edhe pushtetutën, të drejtat e qytetarëve, kërkojnë të hyjnë brenda rrethimit të parkut të liçenit, por që nuk janë lejuar deri në këtë moment nga policia bashkiake. Ka një situatë të tensionuar, është pak më qesë ajo që ju mund të shihni para disa minutave, po sërish ka një këmbullje nga aktivistët për të çuar dhe për të ngritur çadrën brenda këndit të rrethimit ku do të ndërtohet këndi i lojrave, dhe thonë se nuk do të largohen nga ky vend pa vendosur çadrën. Ka një qëndrim të tyre aktivistëve që duke vendosur çadrën aty do të qëndrojnë më shumë se 24 orë, por që mbetet për të parë se si do shkojë, sepse deri tashmë nuk është lejuar nga policia bashkiake, i quajnë palishme vendosjen e një çadre sa duke zënë këtë hapësirë, e cila është e rrethuar, nuk po punohet aktualisht sot, nuk ka punonjës të firmës, as makineri të firmës që ka marrë përsipër, është kontraktuar nga bashkia. Por që deri tashmë nuk është lejuar asgjë vendosje e çadrës, pavarësisht se nuk është duke u kryer punimi. Kanë tentuar, Manjola, të ndërtojnë, të ngrenë këtë çadër brenda rrethimit ku do të ndërtohet këndi i lojrave për fëmijë apo pranti? Fillimisht është kërkuar të ketë një derë, sepse sipas aktivistëve ka një hapësirë që e quajnë hapësirë të ligjshme, pra një postë të ligjshme, por gjithë qytetarët që duan të shohin në ndërtimin e këtij projekti. Është kërkuar të gjendet kjo derë, por është penguar nga policia bashkiake hyrja e aktivistëve. Qëllimi i tyre është që kjo çadër që do të mbaj, në qoftë se gjithmonë flasim për vendosjen e saj
më vonë rreth mbi 10 persona, rreth 20 si thon aktivistët, dhe qëllimi është që të vendoset brenda vendit ku do të ndoshohet kandidorave, pra brenda rrethimit. Sepse jashtë rrethimit ndoshta nuk do të ishte ky kundërshtim i uniformave blu. Por qëllimi aktivistëve është që çfarë të mbihet brenda pra të mbihet brenda rrethimit dhe për të qëndruar aty. 24 ora, po më shumë se kaq, po për qëndruar brenda vendit ku do të ndërtohet, ku do të bëhen punimet për ndërtimin e kondicionerave, jo jashtë, sepse jashtë mund të bëndet një formë më sensibilizuese dhe ndoshta nuk do të ishte këtë përçasje fizike, po qëllimi është brenda. Edhe pse se menduar pajisore nuk ka shtuar ashtu si që në fakt të ishte marë masa, po atë të farë bëndet të bitur bënin të ditur aktivistët të cilët janë grumbulluar para gardës, në fakt janë zhvendosur drejt kodrave të liçenit artificial, do të shohim se si do të thotë se ka një ende një këmbullje midis aktivistëve të cilët thonë që i kërkojnë efektivet policisë, policisë bashkiake, që të largohen, sepse janë të vendosur, por vendosur kadrë dhe në nën tjetër efektivët që e quajnë të falishin dhe vjojnë të jenë me përforcime. Nuk së deri tashmë, kodonat janë të krijuara nga policia bashkiake, nuk ka qënë e nevojshme për të ardhur përforcime të tjera nga repasi Shqiponjat, e listën në situatat e më pashmë, në incidentet e ndodhura dy javë më parë, ku përballohet gjithë kjo përçasje ose gjithë kjo reagim aktualisht vetëm me efektiv policie, pra me kodonat policisë bashkiake. Janë rreth 3 kodona policie bashkiake, ndërkohë që ka një pjesëmarrje le të themi gati 100 persona aktivistë ose qytetarë të tjerë, të cilët janë bashkuar në këtë qendrim të tyre. Mbajnë lule, mbajnë dhe lopata.